Kemi supersticiozin ose supersticionin që është besimi në falle, në fatet e fshehta, në ojguret. Ky lloj besimi nuk është i pranuar në Islam. Dhe kemi optimizmin. Njëu shpreson se do të ndodhin gjithmonë të mira, është optimist në jetë, ëh, gjithmonë i sheh gjërat me syrin pozitiv. Kjo është e pëlqyer në fe. Dhe pesimizmi është i urryer në fe. Po kështu dhe supersticioni është i urryer në fe. Pra nuk lejohet. Supersticioni është një lloj prej llojeve të idhujtarisë, sepse njeriu e lidh fatin e tij me diçka që është materie dhe nuk e lidh me Zotin direkt. Nësa ti je njëri optimist, çfarëdo që ti ndodhi, do të ndodhi më mirë, ka për shkuar punë të mirë, kjo është gjë e pëlqyeshme dhe kjo është për besimin e vërtetë.